Se tregtarët pastaj aq duan të dëgjojnë edhe ata që është kalbur edhe si çifta njëri. Shikoj edhe, filmoni me viqat te, kemi marr viqa ka stile do me dhejmë vetëm për mos na ikur. Ne marrëm unë qinë tërën, se marrëm mesore, a ju ka shikallë në për tërën. Arushi, zinë me, Arushi, bon biti. Arushi, kushtë të vjerë, kushtë të rëmbejë. Tu, vetëm një për vitë në javë, në të të marrë i vota. Andaj e përkoj me neve, një të akim të... Vishë të kukime, atë shkërë shkërë. Çfarë problemi ka fermerët e shkushës Korçës? Dhe pse s'mund të fisin provimin? Po neve po thua se për vit këtë problem kemi pasur. Për ne nuk mendon me askush. Filo do me thënë që nga shteti i pari që nuk kujdeset me për ne, se egzistojmë, se nuk egzistojmë. Këtu, si që keni parë juve dhe vitet e tira, këtu i vit për vit i një tja vasë është. Shesin, po të gjitha prodhime, patatja, qepa, fasulja, gruri, të gjitha misri. Neve mendojmë shumë për qitur produktet e Kosovës ose e Serbisë, se sa mendojmë për të shitur produktet tona. Sa familje norma nuk i kanë shitur? Jemi fix, do me thënë, si që dhe tha edhe bashkëtarin, 425 familje, këtu 400 familje janë po thuaj se... Janë gati mbi 35.000 kuntar patate. Të pa shitur afare. Nuk... Sasia është mbi 30.000 kuntal. Po pse nuk mund t'i shisni? Për shkak të çmimit, për shkak të konkurencës? Çmimi, do me thënë, nuk mund të thua. Çmimi është, jashtëzakonisht i ullët. 1 kg patate sot shiten 150 lek të vitra. Kur kostoja vete 250 lek. Edhe me këtë çmim nuk mund ta shisim. Është e pamundur. Ktu nuk kërkohet fare. Po vitet e tjera si i keni shitur? Vitet e tjera me mundi, me të hedhur. Vetëm vjet do me thënë kemi hedhur edhe 2000 kuntal qep. Vetëm unë si fermer. Po ti zesh të gjithë këtu se çfarë bëhet. Çfarë po e bëni tani patatën që kanë mbetur stok dhe prodhime të tjera? Po kërkojmë që të vi dikush na i kërkoj, domethënë, se nëse në të kundër do ta hedhim siç e kemi hedhur vitet e tjera. Është e pamundur këtu që këtu nuk kujtohet më njëri për neve. Këtu vijnë vetëm dy javët e votimeve, kaq. Nuk kemi se çfarë presim. Kemi menduar të ndryshoni kulturat, domethënë mos mbillni më patate apo qep që nuk. Kemi menduar që të vi dikush edhe të paktën mos na lar më që të rroptohemi edhe të punojmë kot. Më mirë le të vinë edhe le të na thonë që këtu është e pamundur, mos mbillni më të paktën. Le të na shpëngulin ose le të na japin domethënë tikim diku tjetër. Patatet e qep mbill gjithë qarku për shembull. I gjithë qarku këtu. Këte domethënë ne nuk kemi vetëm fermerët, se këtu është një pakicë shumë e vogël. Është do me thënë shumë fshatrat të tjerë të gjithë një alë kanë këtu. Është e pa mundur. Sa ka qenë kostoja e prodhimit të gjithave? Kostoja e prodhimit ka qenë rreth 50.000 euro. Deri tani sa keni mundur? Asnjë, si që patë edhe vetë patatet, ne kemi marë do me thënë disa vica, rreth 10 vica atje dhe ja u kemi hedhur atyre.
është gjuna që të paktën të na iki prodhimi kot. Ose le të vi, domethënë, le të vi dikush na i marr i pa lek, vetëm të heqim mos i shikojmë aty. Ktu për qendroni gjithë problemi. E dëmshme është kjo situatë e krijuar për ju? Për ne kjo situatë është pothuajse e pamundur që ne të mbijetojmë më, që të mbjellim vitin tjetër. Për arsye se neve s'kemi se çfarë, se ne me këtë punë jetojmë. Nuk kemi të ardhur. Se neve s'kemi, s'është se merremi me diçka tjetër. Ktu njerëzit mendojnë domethënë më shumë të shisin patatën e Kosovës edhe qepën e Serbisë edhe grurin e të gjitha të Serbisë, sesa të vinë të kujtojnë mirë për ne se ekzistojmë edhe ne këtu. Nuk ekzistojmë vetëm sa për të dhënë votën. Kush ministria e bujqësisë? Ekziston një drejtori i bujqësisë në Korçë, nuk ka ardhur njerë. Pse ekziston kjo drejtori i bujqësisë? Për ne nuk pyet më askush. Hajde një tjetër. Orman Pojani është 425 shtëpi. Ktu Kosta ka vajtur maramendës. Do të thënë është rreth 35.000 kuintal patate që do i vënë lumë devoll, ose maksimale do marrin lop derra që të edhe se nuk është e pamundur. Nuk shite se është kostoja jashtë mase, vete gati 260-270 lek, kur një fermer këtu sot për sot patate shkon 103 lek, 120 lek. Me gjitha të kjo 130-120 lek, vetën të lutesh trektarve që të vinë të amari se nuk vinë. Hynë nga jashtë shumë, sidomos ka hyrë edhe nga Serbia, kur i ka parë dhe fikse, nuk e di, radhë tralet, kanë dalë që atjere i kanë zirë, edhe e pjesin qarë jini shqiptarë, ku e me një patate në Serbi. Midatek, këtu të neve është katastrofë. Sidomos qepa, edhe qepa këtu është e pa mundur të shitet, se vete kosta jashtë mabe. Sidomos një dyllim patate këtu vete 6.700.000, kur një fermer maksimale këtu asë se shetë marri 200.000 lek kosta me patates. A është falimenterim direkt që këtu një fshatar nuk ka se arën tani për momenti fshata për të bilgje me pra patatea, nuk ka leka për të edhur me. Mi dhe atene tani do të e përpjega, o të ikim ja shtetit më mirë të japi kufit, se nuk kem patatet të edhim, o vijqet o në lumë të vëllë, ose do kalben. A ti dove? Do zem rrugën. Do zem rrugën në të veqa në vetën. Do zem rrugën në Serbia, në Kosova, në Mali. Tu të ashtë, në këtë një fare. Do të rrugë me vjen në kanale, po jo. Mbaroj kanale. Do gjem, mbaroj. Magazinat janë lot, nuk ka shitur atë vit për shitje të madh. Fonto ne kemi në mata magazina dhe këtë me me firma si puçu dhe për biça për majmëri. I kanë ndërtuar vetëm të ora. Do të vinë në shkollë, gjën e parë, se edhe ata tuan lekë vetë në shkollë. Si përveç mbati edhe për diçka që ju nevojitet atyre. E ditë pare, do vend do shtrihemi në rrugë dhe nuk do ngrihemi më aty. Le ta marrim na fukin burgë ta ushi. Se nuk ka asgjë tjetër. Kupton? Malli është vetëm ja lidhje dhe e vetëm ja lidhje. Po dalëm shtëpiu ti orë. Do vend bashkë të bashkë. Ai ja nuk e bëj. Ata që i shikojnë në rëndë. Baja që këmë të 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 të. Ta gjemë nuk përshku se këte e kanë të veshur në bërë. Po të gjandeve, po. Po të gjandeve, po prapa, po. Po të termë o këshu janë, po të termë. Këshu janë, dhe të kjetë. Po pëndem në keqë.